Pas aplikimit në universitete, maturantët gjatë këtyre ditve do të njihen me listën fituese. I pari që publikoi listat e fituesve është Fakulteti Ekonomik në Universitetin e Tiranës, i cili në faqen e tij online këtë të martë shpalli rankimin e kandidatëve në bazë të pikëve që kanë grumbulluar për secilin program studimi. Katër dekanët e Fakultetit Juridik, Ekonomik, Shkencave Sociale dhe Gjuhëve të Huaja në Universitetin e Tiranës, në një dalje të posaçme për mediat, qartësuan procedurën që duhet të ndjekin maturantët gjatë 7 fazave 48-orëshe. Sot ne nxjerrim listat në faqen tonë, nëse ndonjë prej tyre konfirmon që ka pasaktësi, ka të drejtën e ankimimit në fakultetet tona deri në datën 30 gusht. Dekanët i kanë bërë thirrje maturantëve që të mos dekurajohen nëse nuk e shikojnë emrin në listën e fituesve, por të ndjekin me vëmendje lëvizjen e vijës së kuqe. Të mos shqetësohen që fazën e parë apo të dytë nuk e shohin veten fitues. Të presin. Nuk duhet ketë pesimizëm për ata që nuk dalin fitues në raundin e parë, në fazat e para, duhet kenë vëmendje. Shikojnë se si është trendi, si ulet ajo via e kuqe dhe mesatarja e shpallur për secilin fakultet. Viti i ri akademik 2019-2020 pritet të nisë me risi. Kështu, Fakulteti Juridik do të fillojë një program të integruar 5 vjeçar për të nxitur më tej punësimin e studentëve, ndërsa tek ekonomiku në grupe të caktuara do të jepen leksione në gjuhën angleze. Ndërkohë në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja do të pranohen vetëm maturantët me notë mesatare mbi 7.5 e do të jepet një prioritet i veçantë programeve të mësuesisë. Në këtë vit shkollor, fillimi i studimeve në Fakultetin e Drejtësisë të Universitetit të Tiranës i vetmi fillon me programin integruar 5 vjeçar. Do të fillojmë me nga një grup leksioni për të gjitha degët mësimdhënie në gjuhën angleze. Në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja mund të arrish në qoftë se kemi mesatarën mbi 7.5, kemi të formuar mjaft mirë edhe për sa i përket sektorit të mësuesisë, i cili edhe ai ka një pjesë dhe një peshë të veten. Kreu i Fakultetit Ekonomik në Universitetin e Tiranës, Dhori Kule, tha se përgjysmimi i tarifave është një premtim i qeverisë që pritet të subvencionohet nga kjo e fundit. Qeveria ka deklaruar që do të vazhdojë të njëjtën politikë në lidhje me tarifat. Pra do të subvencionojnë gjysmën e tarifave. Senati akademik ka bërë detyrën që i takon dhe ka bërë pjesën e vet, pjesën tjetër është përgjegjësi e qeverisë që e ka konfirmuar që do ta vazhdojë. Në datën 2 shtator, do të filloj raundi parë i regjistrimeve në jalet publike e private, proces i cili do të zgjas deri në 15 shtator.